Përshëndetje nga unë Vjollë Salame. Ndodhemi në kuzhinën e familjes në Institutin Kulinar në Randi. Sot për Juan Disa kemi sjell një recetë të thjeshtë që është spring rollsa me karkalecë. Përpërsit për këtë recetë janë karkalecat që janë të qëruar, që mund t'i përdorni për çfarë të doni ju. Kemi petët e spring rollsit, kemi salcën aziatike që është aromatike, teriyaki, qumësht kokosi, kemi ginger plur, arindje, kanel, speci kush, edhe fistik. Fillojmë me përgatitjen e recetës. Në fillim marinojmë karkalecat. Hedhim teriyaki. Hedhim specin e kush. Kanelën. Shtojmë marinën e indis. Gingerin. Edhe fistikin që kemi të bluar. Pas të kemi marinuar, të razojmë pak dhe lëm të marinojnë për një minut. Fillojmë me mbushjen e spring rolls, pasi karkalecat janë gati të marinuara. E bëjmë petën dysh. Dhe fillojmë, bishtin e nxjerrim pak jashtë. Për të dukur bukur. Hedhim pak më shumë stika të bluara. Edhe i lidhim. Si të lëllë sa të kemi gati, filloj me fuqen. Kemi marrë salcën aromatike aziatike dhe ollojmë me qumësht kokosi. Si që shifni, salca jonë është gati. Këtë salcë mund ta përdorni për çfarë të doni, për fritura, për finger, si që kam përdorur. I hedhim edhe pak fistik edhe pjata jonë është gati. Si që shikoni, recita jonë është gati, spring rolls me karkalec dhe salcë aziatike me qumësht kokosi. Këto produkte i gjeni në të gjitha dyqanet në Randzi Organic Market. Miru pafshim!